E dalin të dashur, më qërdi koha për me realizu edhe intervistën e parë për këtë edicion, ku e kemi një mysafir mjaft special, edhe special nuk po e them rasesh përshkak se e kemi një specialist të IKSHPK-s, edhe me të cilin do të diskutojmë përsa i përket vaksinimit kundër gripeve sezonale, edhe disa temat të tjera të cilat kapin interesin më të madh publik. Mirë mëngjesi, zotri Faik, kratësimet pas në studio. Mëngjesi, falem dhejtë. Mirë mëngjesi, mirë se kohar në emisionin Alarm. Atë kemi zhu pak herët, a je person vati mëngjesit? Jo, jemi personat mëngjesit, përshkak se në institucionin publike, në institutin këmëtar shëndet publik, puna fillon nga ora 7, 7 e gjysë dhe 8, dhe ne që gjithë në atë kohë, jemi në punë. Po du me të pytë, si po shkon procesi i vaksinimit kundër gripit sezonal? Ka filluar shumë barë, si vjetë vaksinat kundër gripit sezonal janë siguru dikon gati 3 javë më herët se sezoneve të kaluara, janë siguru 85.000 dozat vaksinës nga Ministria Shëndetësisë, dhe javën e kaluar veç është bërë shpërndarja tyre në përmjësit e vaksinimit në qendrat kryesore të mjekësisë familjare në krejt vendin. Të honën ka filluar dhe zyrtarisht vaksinimi dhe rezultatet e para janë të mira, shihet që ka interesim për atyre target grupeve që duhet vaksinuar dhe një besim që do të jetë një fushat e sukseshme, e cila do të krijojë mbrojtje për gjithë ata që do të vaksinohen. E kur flasim për grupet që janë me prioritet, këtu i kemi parasysh personat me smundje kronike, personat me imunitet të kompromituar, personat e moshës mbi 65 vjeç, gratë 7 zëna, fëmijët prej 6 muaj deri në 5 vjeç me kushtin që të kenë indikacione shëndetësore dhe një kategori që duhet vaksinuar gjithsesi punëtorët shëndetësor për shkak se ata janë gjithmonë në kontakt me persona të smurë, me virus të ndryshëm dhe për ta trajtuar një të smurë, neve na duhet që personeli shëndetësor të jetë së pari vetë i shëndosh. Jetë i shëndosh, po. E zotri Faik, desha me të pyet edhe për sa i përket ndërgjegjësimit të qytetarëve në këtë pjesë, sa kanë interesim edhe sa janë të vetëdijshëm edhe sa marrin pjesë në fushatë. Interesant që ne kemi grupe ndryshme të cilat përfshihen procesin e vaksinimit. Ajo që është pozitiv është që personat e moshuar dhe personat që kanë smundje bashkëshoqëruese janë kategoria më interesuar. Dhe për rastësi, me një tetor kemi pasur edhe ditën e personave të moshuar dhe në institut kemi pasur një tretë, një diskutim me këtë kategori dhe ata kanë shfaqur interesim sikur që shfaqin çdo vit. Dhe interesimi tyre është jashtëzakonisht i madh. Ata viteve të kaluara gjithmonë kanë pyetur kur vin vaksinat dhe kanë qenë gatshëm që ta marrin ata. Mirë po shohim që puna me media, dhënia e informatave nga profesionistët shëndetësorë dhe vetë ndërgjegjësimi i publikut për rëndësinë që ka vaksinimi si proces ka ndikuar që interesimi të jetë i madh dhe në fund sezonit besoj që kemi me pas një sezon të suksesshme të vaksinimit kundër gripit sezonal dhe është më rëndësishme që vaksinat merret sa më herët për shkak se vaksinës i duhet një dy javë kohë, në mënyrë që ta arrijë atë shkallën e imunitetit kërkuar dhe ai i vaksinuarit të jetë i mbrojtur. Po, sa doza janë sigurua, është mjaftueshëm për gjitha grupët, a ka mjaftueshëm vaksinat? Po, 85.000 doza përfshin këto grupet e rrezikut dhe ne besojmë që janë të mjaftueshme, por nëse do të ketë nevojë sigurisht do të sigurohen doza shtesë, mirë po besojmë që këto afërsisht do të sillet ai kontingjenti i atyre që në fund sezonit do të mund të themi që janë vaksinuar. Kur flasim për vaksinimin është më rëndësishme që qytetarët ta dinë që mund të vaksinohet në çdo periudhë, prej tash që konsiderohet si periudha kur fillon gripi sezonal e deri në muajin mars, sepse rastet e gripit din shkojnë deri në maj dhe në çdo kohë që dikush vaksinohet, ai mbrana 2 javë do të jetë i mbrojtur nga gripi sezonal, nga virusi që shkaktuan gripin dhe vaksina dihet që merret për efekte parandaluese, nuk ka efekte mjekuese, por për parandalje. Dhe dikush që vaksinohet, llogaritë do të jetë i mbrojtur. Po ju si specialist, cila na tregoni cila është periudha më e mirë për mua vaksinu? Prej kësaj kohe deri më cila është koha? Tani, do të thotë muaj tetor, për shkak se pas kalimit 2 javë, llogaritet që personi i vaksinuar është i mbrojtur, ndërsa ai intensiteti i gripit, epidemive të gripit zakonisht faqet aty rreth muajit nëntor dhjetor, kështu që ata që vaksinohen më herët krijojnë mbrojtje me kohë dhe janë të mbrojtur realisht. A keni pas ndonjëherë ndonjë plan dhe sa është jeni të nevojshme për me organizu fushatat të ndërgjegjësimit për me rritë popullsinë në pjesëmarrjen e vaksinimit? Po, ne çdo vit si Institut Kombëtar i Shëndetit Publik e përditësojmë planin e vaksinimit. Vitin e kaluar edhe ne kemi plan
janë përfshi edhe tri vaksina të reja, cilat janë bërë pjesë e kalendarit të rregullt të vaksinimit, ka qenë vaksina kundër pneumokokut, rotavaksina dhe vaksina kundër HPV virusit, kështu që ky plan e ka dhe komponentën e komunikimit të riskut, do thotë komunikohet me popullatën e shpjegohen rreziqet nëse nuk vaksinohet, por ka dhe komponenta tjera të ndërgjegjësimit, cilat janë shumë të rëndësishme sepse në popullat ka nevojë që të krijohet një kulturë e tillë shëndetësore që askujt mos imponohet një shërbim, po qytetari ta di rëndësinë e mbrojtjes, të vaksinohet me kohë, edhe ta mbrojë veten së pari, por pastaj që s'kush ka përgjegjësi edhe për mbrojtjen e komunitetit, sepse ne nuk jetojmë vetëm, por jetojmë në komunitet dhe nuk është e mjaftueshme që thjesht për veti i sigurt, nëse nuk janë edhe të tjerët rreth teje. E vërtet, më trego pak përsa i përket sfidave kryesore që i përjetoni si staf mjekësor gjatë këti procesit të vaksinimet. Për para ka pas ma te për sfida dhe kanë qenë të lidhura kryesisht me vënesën ose me pamundësin që vaksinat të siguron në kohë mirë, po në 2-3 vitet e funit përgatitjet janë bërë më herët, planet e vaksinimit janë përditësuar dhe vaksinat gjithmonë janë siguruar në muajin tetor që është koha optimale. Kemi pasur dëshirë që si Institut Kombëtar i Shëndetit Publik të shohim një përgjigje më pozitive nga ana e profesionistëve shëndetësorë në vaksinim dhe grave shtatzëna, për shkak se thash më herët që kjo kategoriat më shumë dhe persona me smundje bashkëshortëse janë shumë të ndërgjegjshëm dhe i rrin gati shumë vaksinimit, mirë po ne mendojmë që personeli shëndetësor duhet të jetë më ndërgjegjshëm sa i përket rëndësisë vaksinimit dhe këtyre ditëve kemi pasur takime në disa komuna të Kosovës me profesionistë shëndetësorë në mënyrë që ata t'jenë, si të themi, nivelli parë i atyre që vaksinohen dhe pastaj këto eksperiencat edhe një orit t'i ndalën me pjesën tjetër të populatës. Nuk kena probleme tjera, për shkak se në Kosovë ekziston një kulturë shumë e mirë saj për këtë vaksinimin dhe jo dini që edhe shkolla vaksinimit, sidomos nga ato vaksinat që japën prej kalendarit rregullt të vaksinimit në Kosovë është 90%, që është një historie suksesi në shëndetësinë tonë. Perfekt, shumë mirë. Kënaqësi me ndëgju kështu këtë rezultate mjaft pozitive përsa i përket shëndetësisë, sepse mjaft e nevojshme edhe për qytetarët edhe ndërgjegjësimi, mjaft i rëndësishëm për neve që me ja u lehtësu punën edhe juve, mandej. Vazhdo jeta. Sa është rëndësishme me u vaksinu? Sepse ka edhe persona e dim që dojnë me evitu këtë proces. Po, vaksina realisht është mbrojtja ma mirë, është mbrojtja ma e lirë dhe ma efikase për të parandaluar një smundje. Në kalendarin e OBSH-s për vaksinat ekzistojnë 20 vaksinat cilat parandalojnë smundje. E sot nëse shë edhe për nga aspekti social edhe nga aspekti ekonomik është shumë ma e lëvërdishme në që se parandalojnë diçka se sa të merët me pasuet. Prandaj, qëllimi primar i dhënjes e vaksina është parandalimi i atyre smundjeve që janë të parandalushme, përve vaksinimit dhe që cilat në shkallë të fundit janë edhe smundje vdekje prurse. Shamull, ne përflasim për gripin sezonal, kjo është një smundje rrugve respiratore, e cilat e dikush mund ka lej shumë letë, mirë po në rastet saktuarat e personat që kanë smundje bashkëshëruese, apo mund të ketë edhe komplikime dhe në rastet saktura mund të qaj edhe në vdekje, por dhe nëse ekziston një instrument që është vaksina, një mjet për ta parandaluar ata, është humbje madhe nëse nuk shfrytëzohet. Prandaj po e themi që vaksinimi mbetet si një prej intervenimeve më kost efektive në shoqëri edhe në sistemin shëndetësor për të parandaluar smundje potencialisht vdekjeprurse. Bile thuhet që vaksinimi është ndoshta një prej fushave ku nxirren më shumë lekse sa që investohen, për shkak nëse investon një shumë caktuar për blerje të vaksina, shumë atë për ka përfitime në ulljen e kostës mjekimit që do të ndodhte në rast të smugën personat që nuk janë vaksinuar, që është një intervenim shumë kost efektiv. Po, a ka një ndërlikim ose ndonjë rrezik për ata persona që janë vaksinuar kundër COVID-19? Jo, ne kemi pasur edhe gjatë COVID-it një fushatë shumë të mirë të vaksinimit dhe vendin tonë janë administru dikon rrëth 2 milion doza. Kam qenë edhe vetë pjesë e komisionit që merët edhe me shqyrtimin e efekteve të padëshiruara apo efekteve ansore si që njën. Dhe ne në Kosovë, për 2 milion doza të administrume, nuk kemi pasur asë një raport për efekte serioze negative. Ka mund të këtë dikush dhe një komplikim të vogël, ashtë ndë një dhimbje krahu, ose një temperaturë, ose ndë një alivano, ose mirë, po përgjësisht fushata vaksinimit kundër COVID ka shku mirë, edhe është botërisht e ditur që Kosova me gjithë se pa fillu e fundit, në fund, ka dollë që si vendi me shkollën më të lartë vaksinimit në rajon. Edhe kjo ka qenë një
suksesi për bashkët edhe i profesionistëve shëndetësorë dhe institucioneve që kanë arritur në fund të sigurojnë vaksinat, por edhe një suksesi vetë popullatës e cila e ka kuptuar rëndësinë e vaksinimit dhe është përgjigjur pozitivisht asaj. Pra vaksinat sezonale me ato të Covidit nuk kanë dëboj? Jo, nuk kanë dëboj asgjë, janë vaksina ndryshme, në këtë kohë mund të merren dyat. Ne edhe si profesionistë shëndetësorë ju rekomandojmë, sidomos personave që kanë smundje shoqëruese, që përveç vaksinës së gripit sezonal mund ta marrin edhe vaksinën kundër Covid-19. Shpeshherë dëgjojmë për shembull njerëz që nuk kanë informacione burimore dhe ndonjë komplikim ose ndonjë gjendje të mirë shëndetësore ndërlidhur me vaksinën, por nuk i shkon mendja ta ndërlidhin për shembull me Covidin, që ka shumë më shumë arsye që dikush të mos ndihet mirë sot për shkak të pasojave që kalon Covidi, në asnjë mënyrë vaksina. Dhe nëse shohim për shembull shtete tjera ku ka një traditë mirë të vaksinimit, ku njerëzit marrin informacione, ne shohim për shembull që ka shtete që qytetarët kanë marrë deri në 7 doza të vaksinës ose kategoritë e rrezikut e përditësojnë vaksinimin e tyre çdo 6 muaj. Kështu nuk ka asnjë problem në atë aspekt. Po, a mendojnë që kjo ngurimi i qytetarëve për me u vaksinu kundër vaksinave të COVID-19, kryesisht atyre, kanë qenë shkaku i informacioneve të rrjedhura që mundet me qenë vaksina edhe kundër shëndetit tonë? Jo, nuk ka asnjë vaksin të provuar me fakte shkencore që është kundër shëndetit. Okay. Gjithmonë është e kundër ta, edhe njerëzit kanë drejt me pas edhe hezitimet e tyre, por që ose kanë hezitim, është mirë që t'i drejtoni profesionistit shëndetësor të fushës për kohë të marrin informacione burimore, sepse për vaksinat nuk mund flas secili. Për shembull mund flasin njerëz që merren me atë punë epidemiolog më tepër ose ata që merren me trajtimin e smundjeve infektive dhe mjekët e profilit ndryshe, por nuk mund flasin ata që nuk kanë një shkollim adekuat për shembull mjekësi, edhe ta interpretojnë çështjen e vaksinave në mënyrën si dëshirojnë ata, sepse nëse njerëzit fillojnë mu përzihen profesionin e njëri tjetrit, atëherë në të vërtetë kish me pas dezinformata, kesh kuptime që shka pasur ka pas kohë, por për fatë mirë përgjithsisht popullata jonë ju beson institucionet shëndetësore, profesionistëve shëndetësorë, dhe ne i këshillojmë gjithmonë që kur flitet për shëndetin e tyre, si brengat, si shqetësimet, çdo gjë që e kanë, ta ndajnë me profesionistin shëndetësor krahas familjes dhe të bëjnë zgjidhjen e përbashkët. Perfekt. Pra, këto dy rezultate, si të COVID, vaksinimit të COVID-19 dhe gripave sezonal, kanë rezultuar pozitiv, për shkak se i kemi qytetarët aktiv në këtë aspekt. Po, qytetarët janë shumë të interesuar për vaksinim kundër gripit sezonal dhe ju mund të shkoni edhe të shihni sot nisit e vaksinimin në cilën do komunë vendit tonë dhe do të qeni që ka kategoritë qytetarëve që kanë fillu të amarin vaksinën dhe shumë mirë që kanë fillu me kohë, ndërsa procesi i vaksinimit këndër COVID-19 tash është sporadik. Ka rastet të qytetarëve që marin, përshkak se ndijen të rezikuar, ka nëjë kategori që ndijen nevojshme që ta forcej imunitetin e vetë ko pas kohë, ose përshkak të ullëtimeve në vendet ndryshme, sepse ka në shtetit tjera që kësaj që është i dhonë shumë rëndësi, edhe njerëzve që shkojnë atje për arsye ndryshme i kërkohet që ta verifikojnë statusin e tyre vaksinal në raport me COVID-19. Por, si profesionistë shëndetësorë, ne dëshirojmë ta sigurojmë popullatën që kurdo që merrni vaksinë, ta aprovuar edhe të licencuar nga organizatat që kanë kredibilitet këtë fushë, ai do të ndihet i sigurt dhe nuk ka asnjë arsye për të hezituar, sepse deri te zhvillimi i vaksinave kalojnë disa faza, bëhen hulumtime të shumta dhe pastaj ato aprovohen për injektim për dhënjet e njerëzve. A mundet me pas edhe efekt anësor vaksina? Po, vaksinat mund të kenë efekte anësore, mirë po shumica vaksinave që përdoren kanë efekte të lehta anësore. Për shembull, plokështia, lodhja. Po, mund të ketë lodhje, mund të ketë temperaturë, dhimbje në vendin e injektimit, për shkak se është një farë procedure invazive, nëse shpohet muskulin, nëse japet një vaksin intramuskulare, mirë, por nuk ka efekte serioze dhe ne kemi gjithë familjarë që vaksinohen dhe diskutojmë me ta dhe shohim që nuk kemi raportime zyrtare për ndonjë efekt, sepse ekzistojnë edhe kategoritë cilat për shembull nuk guxojnë të rrezikojnë, personat që kanë alergji të ndryshme ose vaksinimi nuk rekomandohet te dikush që në kohën kur dëshiron të vaksinohet ka ndonjë problem shëndetësor ose ka temperaturë të lartë, mirë, por përgjithsisht vaksinat janë shumë të sigurta, janë efektive, por nuk përjashtohen efektet anësore të cilat janë të administrueshme kryesisht. Zotri Faik, a mundesh më na fol pak edhe për vaksinën kundër kancerit të qafës së mitrës? Edhe këtu kemi një informacion shumë të rëndësishëm për vajzat e reja, për gratë, sepse e dini që me 20 shkurt këtij viti për herë të parë në Kosovë ka fillu vaksinimi kundër human papilloma virusit për vajzat e
klasave 6, gjithsesi të moshës 12 vjeçare. Edhe ka pasur interesim edhe të nënave, prindërve që kanë pyetur a mund ta vaksinoj shembull vajzën që ka 13 ose 14 vjet. Dhe tash me rekomandim të komitetit të ekspertëve për vaksinim në institut, ministria ka aprovuar në vendimin i cili lejon që vaksinimi kundër human papilloma virusit bëhet edhe për vajzat e moshës prej 13 deri në moshën 21 vjeçare, që do të thotë shumë aty për vajza kanë mundësi që të vaksinohen dhe ta parandalojnë infektimin me HPV virusin, i cili është përgjegjës për 90% të rasteve të kancerit të qafës mitres. Edhe këtë dëshirojmë ta sigurojmë popullatën që kemi të bëjmë një vaksin prej matë sigur të avë, një vaksin e cila i nënshtrohet kontroleve të ndryshme, shqyrtimeve të ndryshme nga organizata botërore e shëndetësisë dhe e cila në vendet ku është aplikuar ka ndikuar aq mirë sa që ka ulur në mënyrë drastike prevalencën e kancerit qafës mitrës, që është një prej llojeve më të shpeshta te vajzat me te femrat gjithsesi pas kancerit të gjirit. Pra, është një mundësi e artë, të cilën prindërit nuk guxojnë ta humbin, edhe t'i vaksinojnë vajzat e tyre, sepse për para arsyja pse ne s'kemi pasur këtë vaksin në dispozicion kanë qenë mjetet financiare, se është vaksin mjaft e kushtueshme dhe sigurisht që kemi pritur që të kemi edhe rekomandime të qarta dhe të shohim edhe përvojat e shtetit të tjera para se ne të fillojmë ta aplikojmë këtë vaksin. Për informacion të prindërve, se është me rëndësi me ditë, se në fokus grupe ndryshme që kemi me tata pyesin kush e aplikon, kush jo këtë vaksin, sot në botë janë ndikon 122 shtete, cilat e aplikojnë këtë vaksin, e cila ka fillu të japet për vitit 2006, prapëshe, sa vonë jemi ne në raport me shtete tjera, prandaj është shumë rëndësishme që tashta shëtëzojmë këtë mundësi që është kriju dhe vajzat e reja t'i vaksinojmë edhe t'i mbrojmë nga një problem që mund t'jetë shumë serios në isër. Apo ka interesim edhe qysh po shkon krejt procedura e këtij vaksinimi? Faza e parë që e kemi quajt një prej shkurti deri në fund qershorit, sepse vaksinimi ka qenë i lidhur me procesin mësimor, me gjysmën vjetorin shkollor, ka qenë jashtëzakonisht e suksesshme. Kemi bërë një fushat kështu të moderuar, le të themi, jo me shumë pompozitet, ma shumë i kemi kushtuar rëndësi bashkëbisedimi drejt për drejt me prindër, me mësimdhënës, dhe ne shohim që rezultatet që i kemi për fazën e parë janë jashtëzakonisht mira. Madje kur kemi pas konsultime me ekspert huaj që na kanë ndihmuar në përgatitjen e planeve komunikimit, parashikimet e tyre, duke u mbështetur në përvojat e shtetit të tjera, kanë qenë që ne në fazën e parë mund të kemi dikon rezultate 30-40%. Ne kemi arritur te 80%, që është një rezultat jashtëzakonisht i mirë për këtë fillim, për vitin e parë domthonë të implementimit të HPV vaksinës dhe gjitha ato vajza që për ndonjë arsye deri tash që kanë qenë planifikuara për të vaksinuar dhe nuk e kanë bërë këtë, ua kemi lënë mundësinë, në farfume ua kemi rezervuar vaksinën që deri me 31 vjetor ta shfrytëzojnë këtë mundësi. Nëse mas 31 vjeturit nuk e marrin, ne kalojmë te grup mosha tjera sepse gjatë gjithë kohës pranojmë telefonata nga nënat që pyesin si ti vaksinojnë vajzat që kanë qenë mbi këtë moshë. Unë jam 21 vjeçare. Jetën e kemi 23. Cilës i ka kalua fati? Asë një në së ti ka kalua fati, jo mund të vaksinoni edhe jo të mund po jo e cakët që prej 13 dhe rime 21. Po, është para kur që t'ja pëtë sa ma heret, njërë që efektiviteti vaksinës t'jetë maj lartë dhe kuptohet që kjo vaksin rekomandohet t'ja pëtë të vajzat përra se ato t'jinë seksualisht aktive, mirë për dhe jo mund të bëni testet ndryshme, mund të konsultoni me obstetër, me gjinekolog, edhe mund të vaksinohen pse jo. Është në rëndësi për të vaksinuar për se cilin që e ka këtë mundësi, për shkak se nesër më zlash zoti që dikush të preke nga kjo smundje, edhe pas taj ti kthejet prindit i thotë pse nuk ma ke dhënë këtë mundësi kur ka pasur mundësi të vaksinohen, pse nuk e kemi shërbëzu këtë mundësi. Pra, ne po flasim për një përgjegjësi jo vetëm të prindërve, mësimdhënës dhe personelit shëndetësor, por për një përgjegjësi kolektive, sepse edhe kjo, sikur të vaksina e gripit, nuk ka të bëjë vetëm me mbrojtjen e individit, por ka të bëjë edhe me mbrojtjen e këtij komuniteti. E the që jemi shumë vonë me vaksinim kundër kancerit të qafës së mitrës, duke qenë se është aplikuar që nga viti 2006, e ne tashmë vetësoj kemi marrë. A ka ndiku kjo që me urrit numri i kancerit të qafës së mitrës? Po, sigurisht që shtetet që kanë apliku ma herët e kanë ullë prevalencën e kancerit të qafës së mitrës. Atje është një studim që është bërë nëse zgabojnë në Irlandë, disa vite pas aplikimit kësaj vaksine, grupet e ekspertëve kanë përcjell grup moshën e vaksinuarave dhe është një rezultat i mrekullueshëm. Asnjë nga vajzat që janë vaksinuar
Temi një periudhë caktuar, par disa viteve, kur është bërë testimi tyre, nuk ka rezultuar që t'esmu nga kanceri qafës midur, por është një arritje jashtë zakonqme. Ne vonë, ne i thamë, nuk jemi shumë vonë, sepse asë njerë nuk është vonë, mirë po krasu me shtete tjera që kanë qenë matë zhvilluara, që kanë pasë është ndëtësi, matë konsolidu, matë avancume dhe resurse financiare, sigurisht, ne kemi filluar ma vonë, por e rëndësishmë është që ka filluar edhe që procesi është pranuar mirë, me gjëse ne kemi nevoj që do ditë që ndojmë informata me prender, me mësimdhënës, të qëndrojmë atyre ofër, sepse nga kjo fazë e parë e vaksinimit kemi parë që shumë mica e pranojnë vaksina. Në më thonë e marën si një mjetë cili është në dobit e tyre me shumë përfitime, ka një numëri vogël atyre që ne i qujme refuzus, nërsa ka një kategori që janë hezituës. Hezituësit në fakt nuk janë refuzus, po ata kërkojnë informacion ma tepër, edhe shpeshe nga ka ndonë që... Kërkojnë bindje dhe kërkojnë siguri prova. Po pëse me ndonë që hezitojnë? Po, lexojnë shumë në rrjetet sociale, dezinformata, ka njerëz që dalin edhe në media, bëjnë konspiracione ndryshme dhe nuk e di si japët ajo hapsirë që spekulojnë në atë njërë, mirë po... E jona nuk është merëmi me ta, e jona është merëmi me prindrit, me mësimdhënësit, me personelin shëndetësore dhe ta kryjmë këtë trekondëshin i cili qënë të suksesi. Unë e tharë që ka hezitues mirë për momentin që aje merë informacion në sigurët, që din që vaksina është e sigurët edhe i tregojnë benefitet, aje dhe të anërëjmë mendimin dhe dhe të marë vaksinën. Në ka ndodhë vetë gjatë diskutime me prender, i kemi pyet pse po hezitoni, cilat janë shqetësimet, i kemi dëgju brengat e tyre, ju kemi dhënë shpjegimet e nevojshme, dhe ata në ato takime kanë rru mendimin edhe kanë vendosën favor të vaksinimit, edhe neve është përqindja, tash nga të regon që kemi pasër sukses, sepse janë gati 10,000 dozat vaksinës të shpëndara në sezonin e parë që është një sukses për dikën, dështë e papritëshmë, për jo për neve duke njohër suksesin e vaksinimit si proces vendin tonë, edhe duke po që populata jonë me gjatë për kunder sfidat që ka u besëm për esinit dhe shëndecur. Po një këshil për krejt ata persona që refuzojnë dhe hezitojnë? Nuk detyruat askush që të vaksinot, në gjithse, po e thejme që vaksina kunder HPV-së është vaksin e futur në kalendarin e obliguar të vaksinimit, por e thejme që të drejtojnë për esinit dhe shëndecur, të marri informacione nga dora parë, të futën dhe të ledzojnë në hullumtime ndryshme shkencore, sepse ka me balëk, dhe nëse kanë munges informacioni, leta kërkojnë atë informacion, sepse dhe të japët dhe dhe të shohin që kanë bërë një veprim të mire dhe kanë bërë një vepër të lartë përgjësie në raport me fëmijën e tyre, në raport me vajzat, nesërë, pëse ja dhe me djemë, sepse në disa shtete, dikon rrëth 50 shtete, këtë vaksine e dhonë edhe për djemë, dhe sigurisht në vitet e arshme edhe shteti jonë dhe të abetë. Praktikimi i vaksinimit, a është bërë edhe në shkolla, apo vetëm në institucionë shëndetësore? Ta shka tri mënyra që është kryet vaksina. Ka që kryet vaksina në spital, dhe thëtë fëmi për shambull ata që lindin, pa darë nga spitali, dhe rinditën e 5 ose para se të lirohën në natë me fushën, vaksinohën kunder BCG-s, kunder hepatitit, i kena fëmijë që vaksinohën në shkolla, këta grupacioni që ta kanë shkolla, klasave fillore, edhe kemi vaksinimin në për qandrat kryesore të mjekësisë familjare dhe në institut. Sepse vaksinimi si proces, fillon dhe me thonë në momentin e lindjes, në ditë e para me BCG vaksinë, dhe mbyllët në moshën 18 vjeqare. Pra kryot në institucione shëndetësore, kryot në shkolla, por pjesa ma madhe vaksinimit kuptohet kryot në njësit e vaksinimit në qandrat kryesore të mjekësisë familjare, ku instituti shpërndon vaksinat, si pas programit vaksinimit dhe ekipet e vaksinimit e kryim punën e tyre dhe lejane që publikisht i falendrej për punën e mirë që bojnë, sepse janë pëntor jashtë zakonisht zelëshëm, e njojnë shumë mirë punën e tyre, janë trajnum, edhe aja që ashtë kryesore janë jashtë zakonisht motivum që ta bojnë matë mirëm për fëmitë. Po kjo vaksina kundër kancerit të qafës së mitrës, sa kushtan? Për para, tash gjatë kush mund t'i qasit tregut internetet, sigurisht e merë qëmimin, por unë e di që kanë kushtu dikon prej 500-400 euro dhe kemi pasë raste kur qytetarët e vendit tonë kanë shku në shtetit tjera, shumë nëse kanë qenë pushime, se diçka dhe kanë tentuar gjatë asoj kohet që t'i vaksinojnë fëmijët e tyre, por nuk ka qenë e letë, për shkak se duhet futen të programohën edhe të sigurohet. Logaritmi tash, qëfar letësimi është, këtë vaksin pa pritë gjithë ditë
mund të shkohet dhe të merret në njësitë e vaksinimit edhe të sigurohet mbrojtja. Është një lehtësim shumë i madh, por mbi gjithashtu një benefit për ato që do të vaksinohen, edhe është një benefit për vetë sistemin shëndetësor, sepse sot një prekur ose një prekur nga kanceri ka kosta. Mas pari do të vuaj sigurisht, sepse do ta përjetojë rënë smundjen, pastaj do t'i duan bëjnë intervenime ndryshme, qoftë ndërhyrje kirurgjike, qoftë radioterapi, qoftë asistencë psikosociale, dhe krejt këto janë të kushtueshme dhe lodhin si individin, si familjen, si shoqërinë. Tash nëse ekziston një mjet kaq i thjeshtë për ta parandaluar me këtë, do të ishte humbje madhe nëse nuk shfrytëzohet. Mirë, a do të arrin, edhe një pyetje për fund e kam, a do të arrin të sigurohen këto vaksina edhe gjatë viteve të ardhshme? Momentin që një vaksin bëhet pjesë e kalendarit, të rregullt vaksinimit siç e bën HPV vaksina, ajo nuk kuptohet që shteti ka obligim dhe do ta siguroj. Qysh i ka siguruar edhe vaksinat e tjera. Pra ne tash i kemi 13 vaksina në kalendarin e rregullt vaksinimit dhe në bazë atij planit që bën instituti në bashkëpunim me ministrin, çdo vit vaksinat sigurohen më herët, edhe fëmijët e kanë atë kartelën e vaksinimit, prindrit e përcjellin ato edhe i vaksinojnë fëmijët e tyre me rregull. Është një lutje kështu prindërve që në periudhën e Covidit, po shkak të edhe kufizimeve që kanë qenë, kanë ndodhur që është huçur ndonjë dozë, ndonjë vaksinë që japën, por është mirë që prindrit jenë të kujdesshëm, ta përcjellin kalendarin e vaksinimit edhe fëmijët të rrinë gati me këto vaksina, të cilat në formë e mbrojnë ato nga smundjet ndaj cilave janë të dedikuara. Faleminderit shumë zotëri Vajk për krejt informacionet që na i dha. E di që tema për të cilën ne po diskutojmë ka shumë sana tjera për me fol, po kaq na mjafton koha. Faleminderit shumë për informacionet kryesore që na i përcolle edhe tek ne personalisht, por edhe tek audienca që po na ndjen. Faleminderit shumë edhe që ishe pjesë e emisionit.